Që unë nik në si edhe vazhdimisht kemi pas mirë kuptim kur në jetën time një fjallë jo të mirë, me miri nuk e kemi pas. Ajo më thret mua a bej, pra rësuj se ka thirë edhe naimi për para, pra ndaj që ashtë të vazhdo në sëtë kësoj ditë. Miria është si nuse, shumë e mirë. Si vajz edhe me mirë. Si tash si në mësh, shumë e mirë. Është për ne, Miria. Jemi gëdhu shumë që shtë edhe bashkë shurëti, se na vajzë s'kena pasë. Të një një jemi konë krejtë familja e luntën, që po na vjen një vajzë në shpe. Ma shumë se shoqe, ma shumë se qikë. Miria është një yllë i vërtetë. E mesazhi im është kështu, që të sillet, edhe me tutje është të sillë sillë me neve, por tash i ka radha edhe sajna të sillet me rinë e sajna sikur që imi sillë na me rinë të unë Mirin. Kështu që unë përshëndes, juroj suksese, shëndet mirë, edhe jetë të lumtur. Me që edhe dhe tash ka pas një jetë të lumtur, por edhe ma të lumtur ma tutje, sepse o zgjerua dhe familja saj tash e një gusht. Tungë, ditën e mirë, mirë, shpirti nonës. Po më duke të prindë në ime të emocionuar më shumë se të gjithë të tjere, të? Përbes, po. Si mos me u emocionu kur të dalë për para një qeftë si që jam printën a imit, në besani, nuk po e exageraj. Kur më ka pa nanën a imit për herë të parë, durët mi ka putë. Dhe vazhdan e njëta dashni si kur se në ditët e para. Unë jam mundu më shumë se na imi, me i respektu se aj me gjitha të i ka prind. Dhe ata e din që na imi i respektan. Po, unë jo mundu me i respektu dhe me ju tregu sa shumë i du me respekt. Sepse përdiri sa ata e kanë sjell në jetë një njeri që unë kam lanë nan, bab, vlazën edhe motra. Dhe jam ardhë me jetu me te, si që është na imi, atëre i kom thonë vetës, që ka do është ti me bo tjetër përvese me i respektu dhe me i dash dherin pike në fundit. Por edhe në anën tjetër jemi fatë që zilësosh si vajzë e shpisë. Absolutisht po. Absolutisht kjo është reciproke, Adelina. Ti e din shumë mirë. Do me thonë njeri, unë e kam thonë edhe në disa intervista që unë e dua dhe e respektoj edhe vetën, fillimisht. Tani, dikush mundet me kapë këtë fjalë për TikTok, apetim se i paska hi vetja në hoj, në qefë. Jo. Njeri ju duhet me unis prej vetës, që ka s'ke dëshirë me t'a bo dikosh, kur njetë, mos jam e nda, mja bo dikujtë. Nisësh prej vetës, duke dasht vetën, jenë gjendje me i dasht të tjerët. Nisësh me respektu vetën edhe vendin ku jetë u shku, si kur që unë sot jam vesh, jam dreq, me të respektu ty fillimisht, kanalin e juj, televizionin e juj, por edhe ata që po na shikojnë, do me thonë, edhe nuk jo marë si kur mu qupi gjumit, a është shto. Duke e respektu vetën une, jam ardhe dhe po ju respektoj të gjithë juve. Vetëm kështu jenë gjendje me fitu feedbackun. Ndryshe nuk eksistan. Pra ndaj, unë jam njeri që në jetë nuk ashtë që majnë men, që kam pas përleshje, përleshje hisë e heqë, po debatet forta, të nxehta, të ashpra, thashethëme, edhe nëse ka një herë dikush jashtë familjes normal, se na jemi artist, e ka meritu, po në kur s'kam leju, me ra në nivelin që e kam. Pra ndaj jam kështu. Dhe mos harro që nuk kisha mujt me qenë kja që jam,
mos me i pas të gjithë rrethit kaq të mirë sa që i kam. Dhe je shumë e fat. Jam shumë e vërtet është jam njëri me shumë fat. Të falenderoj shumë që sot ke qenë në këtë studio, wow. Ishte knasi e madhe që jemi taku dhe i falenderoj të gjithë Naimin, Lorën, e falenderoj po ashtu edhe Tringën dhe prindrit e Naimit për këto mesazhe shumë të bukura. Më keni bo me u lumturu dhe kjo ka më zgjat kohë të gjatë. Dhe na vjen për këtë. Për mundin që e keni ba dhe jo, por edhe për këta që s'kan hezitu me mi thonë këto fjallë të mira, jo pse nuk mi thonë, po kjo që në ka kretë më ndryshe para ekran.